Bile, a I është dëmtuar, por mendimin tim, a I është dëmtuar. Tjetër se socialistët janë dele, vihen rresht, dhe shkojnë votojnë. Fraza e fortë, socialistët janë dele. Po, dele janë. Unë... Gjithë votuesit përgjithësisht janë dele, Shqipëri. Jo, jo, jo. Në mënyrë të veçantë, ata kanë dëshmuar që janë dele. Okej, ta mbyllim me të frazë të fortë. Ishte shumë kënaqësi ju bashkë. Edhe për mua gjithashtu.